Një gjykatë italiane ka dhënë ditën e sot me dënimet për 12 shqiptarë të arrestuar gjatë operacionit antidrog të koduar Daku, i cili u zhvillua në vitin 2012 në Itali, e ku u arrestuan 33 persona. Për 12 shqiptarët, 2 italianët dhe një shtetas rumun, gjykata ka dhënë një dënim prej 110 vitesh burg në total dhe 537.000 euro gjoba. Dënimet më të rënda janë dhënë për 2 shqiptarë të moshës 32 vjeçare, për të cilët gjykata ka dhënë 15 vite burg dhe gjobë prej 110.000 eurosh për secilin. Dëshkimet e dhëna nga gjykata italiane për të arrestuarit e tjerë variojnë nga 8 muaj deri në 10 vite. Në operacionin Daku, i cili u zhvillua nga viti 2011 dhe u përmbyll me arrestimin e 36 personave, u shkatrua një grup kriminali përbërë kryesisht nga shqiptarë dhe italianë, të cilët trafikonin drogë nga Shqipëria drejt Italisë. Në aksionin e policisë italiane, u kapën 750 kg kanabis, si dhe 5 kg kokainë. Operacioni filloi në maj të 2011-s, pasi një biznesmen italian u kapën 50 gram kokainë. Pasi u identifikua personi që ja kishte shitur, policia italiane arriti të zbulonte rrugën e trafikimit të drogës, duke arritur deri në qytetin e Gjirokastrës. Nga Gjirokastra më pas, droga transportohej në Itali nëpërmjet gomoneve.